Aleksandros është një prej supermarketëve grek në jug që rrezikon të dërgoj punëtorët në shtëpi në ditët në vijim. Problemet me pagesat tashmë kanë prekur edhe atë. Kjo krizë po na tregon sa e vështirë është jeta e gjithëve ne. Për 10 ditë në vijim nuk do të kemi mundësinë të punojmë sepse nuk do të kemi porosi e do të detyrohemi të japim pushim punonjësve. Problemi është që klientin nuk mund të blejë bazën materiale nga Europa, ta dërgojë tek ne dhe si rrjedhoi, nuk mund të funksionojmë ne, pasi nuk mund të paguajmë nëpërmjet Greqisë. Me pak fjalë, për 10 ditë nuk do të kem para të paguaj njerëzit. Është diçka që duhet të zgjidhet shpejt, pasi në të kundërt të gjithë do të kemi probleme. Bizneset e veshjeve dhe këpucëve po e ndjejnë më së shumti bllokimin e transaksioneve bankare me Greqinë. Disa prej tyre kanë bllokuar eksportet drejt tregut helen. Nëse bankat do vazhdojnë të jenë mbyllura, atëherë do sjellin problem dhe për bizneset shqiptare. Pjesa më e madhe e tyre punojnë me material porositës, i cili të cilët mund të jenë ente shtetërore, ushtria, policia, zjarfikse, të dyun ata janë do ngelen në stacion. Fasonët që janë me firma greke janë problem shumë shqetësues. Ndikimi i pari ka filluar shpejt, është psikologjik mbi të gjitha. Edhe ndikimi psikologjik është shumë më i fuqishëm se ai konkret. Për jashtim bëjnë vetëm kompani tregtare të cilat punojnë me shoqëri të mëdha greke. Ato po përdorin llogarit bankare që kanë në vende të tjera. Eksportet prap kanë filluar të ketë problem. Me përjashtim të firmave që janë kompani të fuqishme greke që kanë numra llogari edhe në bankat tuaja të tjera evropiane. Me ato punohet normalisht edhe në këtë moment që flasim. Pas mbylljes së bankave në Greqi, disa kompani veshjesh në Gjirokastër, Korçë dhe qytete të tjera në jug të vendit kanë bllokuar eksportet në pritje të pagesave. Kjo është kriza e dytë që prek bizneset në jug të vendit, pasi në 2010-ën 4 kompani veshjesh mbyllën aktivitetin.